Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse ju ka ndodhur ndonjëherë që lëkura juaj të bëhet me kokriza, atëherë mund të vuani nga kjo sëmundje. Mjekët thonë se intoleranca ndaj glutenit është një problem shëndetësor që prek shumë njerëz. Këto janë disa nga shenjat e para që tregojnë këto probleme. Lëkura e pulës. Nëse më njëherë pasi keni konsumuar produkte me gluten ose disa orë më pas, pasi ju janë formuar kokriza në lëkurë ose një orë ndryshe si lëkura e pulës, në krah dhe në kofsh, atëherë kjo është një shenjë mungesës së acidit yndyror i shkaktuar nga gluteni. Dhimbje koke. Nëse keni dhimbje koke të vazhdueshme, është një shenjë tjetër që ju tregon se jeni intolerant ndaj glutenit. Kjo mund të tregojë edhe shenja të dehidratimit. Sëmundja autoimune. Sigurisht që këto sëmundje nuk lidhen gjithmonë me faktin se jeni intolerant ndaj glutenit, por në disa raste sëmundje të tilla si artriti, artriti reumatoid, koliti, lupusi, skleroza e shumëfisht, psoriazit e të tjera, thua se shfaqen këto intolerancën ndaj glutenit. Probleme me tretjen. Intolerancën ndaj glutenit ju jep edhe simptomat të tjera si gazrat, diareja dhe kapslëku, fryrjet e barkut e të tjera, marramëndja, lodhja kronike, janë disa nga simptomat të tjera që shoqërojnë personat të cilët janë intolerant ndaj glutenit. Ja si të eliminoni kokrizat e vogla të kuqe në lëkurën e këmbëve. Konsumoni më shumë omega 3. Qëndroni larg bulmetit dhe mbani një dietë me ushqime të freskëta që hidratojnë lëkurën nga brenda. Fokusoni te salmoni, farat e linit, toni dhe sardelet. Përdorni produkte pa parfume. Shpesh sëmundjet e lëkurës shkaktohen nga kremat locion ose produktet e tjera me përmbajtje të parfumeve. Gjithashtu mundohuni të shkurtoni sa më shumë dushet dhe duke përdorur ujë të vakët dhe jo të nxehtë. Agjentët keratolik. Agjentët keratolik ndihmojnë në heqjen e keratinës, shtesës që pengon folikulat që të dalin në sipërfaqe duke shkaktuar këto kokriza. Produktet me acid laktik, ure dhe glicerinë janë ideale. Një recetë retinoidesh. Retinoidet njihen gjerësisht në trajtimin e akneve duke qenë se nxisin rigjenerimin e qelizave dhe lejojnë lëkurën e re të dalë më shpejt. Në këtë mënyrë, kokrizat sheshohen. Kokriza e kuqe në lëkurë e njohur ndryshe si Ketarosis pilaris, që bën lëkurën të duke se ajo e pulës të rjepur, sigurisht është një problem i madh veçanërisht kur afron sezoni i plazhit. Keratis pilaris prek rreth 50% të femrave në të gjithë botën dhe këto kokriza të vogla që shpesh gjenden në këmbë dhe më së radhi në krah, janë vërtet kokforta dhe refuzojnë që të largohen, madje edhe me eksofilim, i cili në rastin e caktuar duket si i përkeqëson ato. Por lajmi i mirë se ato mund të largohen duke patur një dietë të shëndetshme ushqimore. Por nëse ju shfaqen këto shenja në trupin tuaj, atëherë bëni mirë që të shkoni më njëherë tek mjeku. Lëkura është organi më i madh i trupit dhe si i tillë, është çdo ditë në kontakt me faktorë të jashtëm. Dëmtimet e jashtme mund të shkaktojnë probleme me dhimbjen, por shqetësimi vërtet lind kur këto shenja e kanë origjinën nga brenda trupit. Kur organizmi ka mungesa dhe nuk funksionon si duhet, lëkura jep sinjalet e saj, duke qenë shumë e ndjeshme. Mjekët dermatolog shpjegojnë se sëmundjet autoimune janë të para që ndikojnë në lëkurë. Në këtë video do ju tregojmë sinjalet më të zakonshme të lëkurës, e cila simbolizon këto probleme. Psoriazis. Ndër shembujt më të njohur të plagëve të lëkurës që nuk vijnë nga dëmtimi i jashtëm, është sëmundja e psoriazës. Kjo sëmundje lenjolla të kuqe, të bardha ose gri në lëkurë. Zakonisht ato shfaqen në zonat të barkut, të duarve dhe të këmbëve. Mjekët thonë që personat e prekur nga psoriazis e lënë lëkurën e tyre 20% të rasteve me zhvillimin e sëmundjes së artritit. Kjo mund të lidhet edhe me sëmundje të tjera siç është lupusi, dermatiti dhe shumë probleme të tjera të lëkurës. Këto sëmundje japin shenjat e tyre të drejtpërdrejta në lëkurë. Lupusi. Lupusi është një sëmundje e famshme autoimune, që shfaqjet e pare i jep në lëkurë dhe kryesisht në pjesën e barkut.
Simptomat që jep kjo sëmundje janë ato të lëkurës irrituar dhe arta të mëdha të kuqe. Kur zhvillohet sëmundja e lupusit, mund të preken edhe organet e tjera të trupit, si që janë veshkat, mushkëri dhe zemra. Dermatomiositi është një sëmundje inflamatore e cila prek muskuj dhe lëkurën. Mund të shfaqen në formën e shenjave të vogla të kuqe në duar, të gjunjve dhe të kavilljeve. Këto shenja mund të shfaqen papritur dhe të shoqërohen edhe me fryrje të duarve ose të këmbëve. Për personat që vuajnë nga kjo sëmundje, përveç dobësimit të muskujve, mund të përjetojnë temperaturë, vështirësi në tretje dhe probleme me ushqyerjen. Mund të provokojë edhe sëmundje të stomakut, siç është ulçra dhe mos tretja e mirë. Skleroderma. Skleroderma do të thotë lëkurë ashpër, dhe është pikërisht një sëmundje që prek lëkurën në këtë spektër. Shkakton edhe efektet të tjera anësore që prekin pjesën e brendshme të trupit. Shfaqet e duart, këmbët, qafa dhe ka tendencë të shkaktojë fryrje të tyre. Një ndër efektet negative që jep trupit është dobësimi i enëve të gjakut apo organeve të brendshme. Çfarë bën këtë sëmundje të rrezikshme është aftësia e saj për të prekur si lëkurën, ashtu edhe organet e brendshme të trupit. Vaskulitis. Vaskulitis është një sëmundje që sjedh një grup çrregullimesh në trup. Shfaqet më shpesh në pjesën e trupit dhe lë shenja të zeza ose të kuqe, të cilat ngjasojnë me plagët e zakonshme të lëkurës. Në secilën nga këto raste nevojitet ndihma e mjekut, sidomos specialistit dermatolog. Nëse shikoni papritur shenja të mëdha në formën e plagëve në trupin tuaj, bëni mirë që të shkoni më njëherë tek mjeku. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Ndryshime në lëkurë janë një dukuri natyrore dhe shkaku më i zakonshëm është mosha. Ato nuk kanë të bëjnë me moshën e vjetër, por me plakjen e lëkurës. Lëkura i përgjigjet të gjitha ndryshimeve të trupit dhe shpesh ndryshon. Dhe në mënyrë të ndryshme, na jep një uri se disa zakone ose kushte të jetës duhet të ndryshohen. Një gjë e tillë ndodh kur disa ndryshime ose probleme ndodhin tek ne. Kjo është arsyeja pse lëkura është e prirur për skuqe të ndryshme, njolla dhe shumë probleme të tjera, shumë prej të cilave janë të padëmshme dhe përfundimisht duken edhe pa trajtime. Ashtu si të gjitha ndryshimet e tjera, edhe njollat e kuqe në trup mund të shfaqen për disa arsye. Disa prej tyre nuk janë shqetësuese, por disa prej tyre duhet i kushtojmë vëmendje të madhe. Është e rëndësishme të ndiqni me vëmendje dhe me rregullsi, nëse ndryshimet e lëkurës tuaj shkaktojnë dhimbje, kruajtje, gjakderdhje ose ndonjë shqetësim tjetër. Dhe nëse ndodh papritmas, atëherë duhet të vizitoni mjekun. Ka disa forma të njollave të kuqe që shfaqen në trup. Me të zakonshme janë skuqja, vaskuliti, por edhe ethe traumatike. Ato duken si skuqje dhe shfaqen në grupe, dhe më së shpeshti në sipërfaqet e brendshme të buzëve. Skuqja e lëkurës është më e zakonshme dhe mund të jetë një shenjë e sëmundjeve të ndryshme si lëndimet, infeksionet virale që parandalojnë pikësjen e gjakut, reaksionet alergjike dhe sëmundjet autoimune. Ajo mund të jetë një reagim i trupit, por edhe si pasojë e sëmundjeve më të rënda si leukemia dhe sëmundja e palcës së kockave. Inflamacioni i enëve të kuqe të gjakut quhet vaskulit. Gjendja manifestohet në lëkurë dhe mund të shtrihet në organe të tjera si trakti gastrointestinal, mushkërit, sistemi nervor qendror, zemra dhe veshkat. Kur ekspozohet ndaj lëkurës, gjakderdhja mund të ndodhë në formën e plagëve të kuqe dhe të purpurta ose me njolla. Ato janë më së shumti në këmbë dhe mund të shoqërohen edhe me kruajtje dhe dhimbje. Në rast të inflamacionit të rëndë, mund të ndodhë edhe dhimbja e barkut, temperatura e lartë, dobësi, koll, vjedhje, dhimbje, sidomos dhimbje muskulare, gjak në urinë dhe ngurtësi. Duke pasur parasysh se inflamacioni i enëve të gjakut shfaqet si simptome sëmundjeve të tjera, trajtimi i saj çon deri në shërim. Njollat e kuqe janë shumë të zakonshme në çdo pjesë të trupit, veçanërisht në trup dhe në krah. Kjo është më e zakonshme te njerëzit mbi 30 vjeç. Këto njolla duken të kuqe për shkak të enëve të gjakut të mbigarkuara në to. Shkaku nuk është i njohur, por besohet se ka të bëjë me kushtet e trashëguara gjenetike,
Ajo gjithashtu lidhet me ekspozimin ndaj kimikateve, shtatzanis dhe rrezeve të diellit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.